Kërkesa për të zbatuar ligjet është një domosdoshmëri ligjore dhe në morale. Në ndretimin e kryetarit të gjykatës e kasacionit, Thimjo Kondi dhe Ministrit e Dretësis, Ilir Panda, është organizuar një takim punë me kryetarë, zëvendës vendës kryetarë e sekretarë gjykatës të të gjitha niveleve. Atu janë diskutuar probleme teknike që kanë lidhe me proceset gjysore, zbatimin e përpik të dispozitave ligjore në fuqi, zbatimin e normave etike të trupeve gjykuese e tjerë. Në fjallin e ti, Ministri Panda ka theksuar se është e pafalshme që në kohë pache të humbin dosit gjysore, po ashtu a ka akuzuar ashpër disa kryetarë gjyk në shortit për ndarjen e proceseve, por edhe kur e hedhin ky short kthehet në Telebingo. Ndërkaq është diskutuar edhe për një problem shumë të ndjeshëm të drejtësisë shqiptare, gjykimin e të arrestuarve në kohë dhe ndershmërisht. Sipas forcëve, drejtësia është një nga sektorët më të përfolur të shoqërisë shqiptare për shkak të shumë vendimeve të padrejta. Kështu që dhe indinjimi i opinionit publik e medias është i justifikueshëm. Për këtë arsye kërkohet që të zbatohen me përpikmëri ligji, njëkohësisht dhe të zbatohen masa disiplinore për ata që i shkelin atë.